Kam në lidhje Skype Panore Azisi, një vajzë e cila është e bukur, me një stil shumë të këndshëm, vishet shumë bukur, vërtet, unë e njoh nga afër, po mbi të gjitha nuk është pamja në fakt ajo që e zbukuron, më shumë e zbukuron buzëqeshja e saj që asnjëherë nuk mungon dhe është ndër të rrallët individ që unë kam njohur në këtë botë që nuk i ka dalë asnjëherë një fjalë keqe nga goja dhe besoj bijem dakord që janë të rrallë njerëz të tillë. Mirëmëngjes Panore, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes Kati, bashkë flasim edhe nga afër edhe unë gjithmonë të kam quajtur Kati. Po. Kështu që po vazhdoj edhe sot. Shumë mirë ashtu. Uroj të kenë një mëngjes të bukur. Më fal se po ta dëgjoj pak zërin me vonesë, ndoshta është normale për këto lloj situatash. Siç e the dhe ti, maji është muaj i ndërgjegjësimit të fibrozës cistike. Për ata që nuk e din, fibroza cistike është një sëmundje gjenetike, mutacion gjenetik, që vjen nga të dy prindrit në mënyrë që fëmia të dalë mbart, i sëmur me këtë sëmundje. Në botë sot, më shumë në Evropë do thoja, 2.000 me 3.000 fëmi janë deklaruar nga OBSH që dalin me fibrozë cistike, kurse në Amerikë kjo shifër është 1 në 3500. Unë do thoja që fibroza cistike sot për sot është një problem i cili na prek dhe neve si shqiptar, edhe pse është një problem më shumë i Evropës veriore. Nuk e di nëse do kishe dëshirë të gjithë. Do doja, sepse kemi dhe lidhje në Skype që na e bën pak të vështirë kohën që ne të kuptohemi, po do doja shumë të lutem që tjetë sa më e qartë për të leshikuesit. Çfarë është fibroza cistike në përditshmërinë e një individi që e ka këtë çrregullim? Sepse mund të themi në vija të përgjithshme që është një çrregullim gjenetik dhe ka të bëjë me mukozën, ndryshimin e le të themi gjendjes së mukozës, djersitjes së tjera, apo jo, në vija të përgjithshme në internet paktën kështu përshkruhet. Për ta thënë shumë shkurt, ajo që ndodh është mungesa e një proteine, e cila quhet CFTR protein, e cila më pas është përgjegjëse për kalimin e kripës nga brenda jashtë qelizës. Dhe kjo pastaj sjell trashjen e mukusit në të gjithë organizmin ton, në të gjithë organet kryesore dhe si pasojë organet përkatëse nuk e kryejnë funksionin ashtu siç do duhet ta kryenin. Dhe kjo sjell si pasojë që mushkërit dhe pankreasi kryesisht, domethënë sistemi tretës dhe ai i frymarrjes, të ngarkohen vazhdimisht dhe të mos e kryen punën e tyre siç duhet. Që do të thotë, një fëmijë me fibrozë cistike, duke qenë se po e quaj fëmijë nga që jetëgjatësia e njerëzve me fibrozë cistike deri sot ka qenë e shkurtër, duhet në përditshmërinë e tij të marrë një sër medikamentesh dhe jo vetëm, por të bëjë dhe fizioterapi dhe të ndjeki një rutinë shumë të rregullt, të disiplinuar për të qenë normal ose për të mund të kryej funksionet e ti normale në jetën e përditshme. Të kuptoj. Vetë ti, Panorea, je, le themi, e ke kaluar këtë vështirësi të fibrozës cistike, po e jeton atë në një farë mënyrë dhe besoj ka ndikuar në përditshmërinë tënde. Pra, mund të themi, paka shumë atë rutinën apo problematikat që lindin dhe sa serioze bëhen në përditshmëri ato le të themi shqetësime që jep kjo smundje, ky çrregullim. Është e vërtetë, domethënë fibroza cistike nuk është një gjë kaq e thjeshtë dhe kaq normale. Përkundrazi, është një nga smundjet që sot për sot po shqetëson të gjithë botën, pasi është shumë i shpeshtë si mutacion, mbartësit mund të jenë 1 në 25 veta në Evropë sot për sot, dhe në Shqipëri njoh disa raste, dhe ajo që ndodh është që unë në mënyrë që të dalë sot dhe të kemi këtë intervistën me ty, më është dashur të qojmë heret në mëngjes, të bëj disa maska në nënkuptojmë me ilaçe të ndryshme të cilat duhen të bëhen me një aparat të caktuar, i cili ndihmon në zhbllokimin e mushkërive, por jo vetëm, ato mund të jenë dhe antibiotikë që merren me maskë, të cilat gjithashtu ndihmojnë që unë të kem një mushkëri sa më të pastër dhe të mundem të shtoj sa të mundem atë mirëmbajtjen e mushkërisë time për aq kohë sa do mundet, sepse kjo është një sëmundje degenerative, duhet ta themi këtë. Por për ditët që jetojmë dhe për mënyrën se si shkenca ka evoluar, shpresat janë që një njerëz me një sëmundje të tillë të mund të arrijë sot edhe 40 dhe 50 vjeç dhe
shpresojmë që në të ardhmen do kemi akoma më shumë gjëra. Të përmirësohet më shumë akoma në bazë edhe të studimeve që bëhen edhe të kurave që gjenden. Pikërisht, do me thë... Po, pikërisht, jetojmë në ditë të tilla që shkenca po ecën me hapa galopant, kështu që shpresojmë shumë, unë dhe në momentin që po flasim, po marrë një kur e cila ka dhën diçka tek ne, është një kur që në SBA ka 2 vjet që po qarkullon, dhe po mundohemi dhe në Evropë ta kemi, por s'diskutohet që në Shqipëri Shqipëria është pak larg në këtë hap. Të kuptoj. Besoj edhe pandemia ka ndikuar shumë për shqetësimin që duhet ketë shkaktuar. E vërtet, kur dëgjuam për virusin dhe kuptojmë që virusi është ai që i pari do ndikojnë mbi mushkrit tona, ka qenë shumë shqetësuese për të gjithë ne, sidomos për mua. Unë kam qenë duke studiuar larg vendit tim, larg prindërve të mi dhe familjes, dhe në momentin që mora vesh për të, jam tensionuar, jam shokuar, jam stresuar. Edhe vërtet do me thënë gjasat ishin që nëse unë do sëmuresha me këtë virus, ishte që unë të mos kisha një përfundim dhe aqë të mirë. Kështu që jam munduar të bëj shumë kujdes, të zbatoj të gjitha rregullat që na thueshi në vendin ku jetoj, apo dhe tani të njëjtën gjë bëj. Dhe e vërteta është që gjithë fëmijët me fibrozë cistike duhet bëjnë shumë kujdes edhe të marrin masat që duhet, pasi virusi nuk është një shaka dhe e dim gjithë që nuk është e lehtë të mbrosh, sepse nuk mund ta dish as si transmetohet, as kush mund ta ketë. Dëgjuam shumë për asimptomatikët, kështu që për mua ka qenë një periudhë stresuese, por mendoj që me bërjen e vaksinës çdo gjë do jetë më e lehtë dhe më do kaloj pak më smoothly, le ta themi, më qetë, më lehtëshëm. Të shpresojmë që të kaloj sa më shpejt si situatë, vërtet. Por ajo çka unë dua të pyes është edhe për pjesën e kushteve që gjeni dhe shërbimit që gjeni, çfarë ka nevojë? Çfarë nevojë ka për ndryshim, le të themi, këtu në Shqipëri? Sepse vërtet ti ke mundësitë tua, lidhjet familjare, ekonomike, gjitha me radhë që të mundesh të gjesh kurën e duhur në vendin fqinj. Por ata që nuk e kanë këtë opsion, këtu në Shqipëri, çfarë ka nevojë të shtohet, meqense jemi në muajin e ndërgjegjësimit ndaj këtij çrregullimi, ndaj fibrozës cistike? Më ke bërë një pyetje shumë të bukur, edhe e vërteta është që prekem gjithmonë me këtë temë, sepse shumë njerëz më drejtohen dhe më pyesin. Kjo si sëmundje në parim ka që përveç trajtimeve që janë goxha të shtrenjta, si jashtë, po dhe ato pak trajtime që jepen këtu në Shqipëri, janë goxha të shtrenjta për buxhetin e një familje mesatare. Ajo që ndodh është që ne përveç kësaj kemi nevojë edhe për trajtime me antibiotik dhe shtrime në spital, që do të thotë trajtime intravenoz, dhe kjo është një gjë shumë e vështirë për t'u bërë nëse nuk ke pavione të posaçme, pasi ne kemi një sistem imunitar të dobët dhe kemi nevojë për pavione të posaçme, për specialist mbi fibrozën cistike. Gjë që unë edhe vogël këtu e kam hasur si problem, që nuk ka pasur për shembull një mjek specialist, qoftë pediatër, të fibrozës cistike, apo më vonë si i rritur, adult, të kesh një mjek profesionist specialist që të ndjek. Gjithë miqtë e mi që vuajnë nga njëta sëmundje, më janë drejtuar duke më pyetur çfarë mund të bëj. Unë mendoj që edhe shteti pak, po edhe kush mundet tjetër, duhet i hedh pak syt mbi njerëzit me fibrozë cistike, duke qenë se është një sëmundje shumë e kushtueshme, siç e thamë, është degenerative. Për ata që na kanë vërdall, nuk është e lehtë të pranojnë faktin që ne sot jemi, nesër mund mos jemi, por edhe faktin që njerëzit afër tyre me këtë sëmundje vuajnë edhe nuk marrin as mjekimin për katës. Kështu që do dëshiroja shumë që ndoshta një organizatat, por dhe shtetit të bashkëpunonin për të bërë diçka më të mirë, të paktën një mjek specialist, e meritojnë besoj fëmijët shqiptar me fibrozë cistike. Të kenë një mjek specialist, paktën që kur shkojnë të dinë gjendjen vërtet aktuale dhe progresin e problemit të tyre. Më bën përshtypje, gjithmonë ka bërë përshtypje, të jem e sinqert, forca jote që e thua dhe let duket të paktën, edhe kështu në bisedën tonë tani, po edhe në bisedat të tjera që kemi patur më përpara, kur e përshkruan si sëmundje që është rrezikon jetën, sot mund të jesh, nesër mund mos jesh, të vetëm pak më parë. Realisht më bën përshtypje kjo forca jote?
Unë ashtë që unë prindrit e mi më kanë rritur në një mënyrë të tilë që ta jetoj jetën aq sa mundem, të luftoj për jetën, të luftoj për ato që unë dua në jetë, dhe në fund të ditës askush nga ne nuk e ka të sigur të nesërmen, por është detyrë e vendit ku ne jemi, por edhe e njerëzve që na rrethojnë, të na e bëjmë pak më të lehtë. Për mua ka qenë fati që kanë punuar njerëzit fort për mua, po dhe unë për veten time që sot të harrit jem këtu ku jam, të mund të shkollohem, pasi dhe shumë njerëz nuk e kanë këtë mundësi, të mund të integrohem më mirë. Sigurisht që kjo ka të bëjë shumë edhe me karakterin tim, sepse disa gjëra janë dhe shumë personale dhe nuk mund t'i presim nga të gjithë. Por duhet se kur që e vërteta është që pa mbështetje, ndoshta dhe unë nuk do e kisha këtë busqeshën kaq të madhe. Dhe e vërteta është që kur ta thonë këtë gjë, ma kanë thënë një jetë, unë jam mësuar dhe thjesht unë kam shpresë shumë, jam njëri shumë pozitiv, tim ke një orë edhe në fakultet, dhe shpresoj që një ditë ndoshta do flasim për këtë si një gjë e kaluar. Dhe uroj shumë, sepse sot në Amerikë dhe në botë po bëhen kërkime për terapi gjenetike të sëmundjeve të ndryshme, një ndërto është dhe fibroza cistike, po, që unë është. Fingers crossed që për pak vite ashtu është, dhe vërtet dhe paçim fat vërtet për të gjithë, është një gjë që ta uroj me zemër që ja uroj të gjithëve atyre që e kanë këtë shqetësim, që të zgjidhet sa më shpejt dhe shpresoj shumë që shkenca të bëj punën e saj. Panorea ftesa është e hapur që të kemi në studio një ditë. Uroj shumë që në të ardhmen të bëjmë gjëra dhe më të bukura, Kati. Jo për mua, po për gjithë ata që e kanë. Ti ngrem këto shqetësime së bashku, kështu që të pres në studio sa po të mundesh, kur të duash, unë të pres ta trajtojmë së bashku këtë temë këtu. Të përshëndes, faleminderit. Shumë faleminderit. E prekëm kështu pra këtë temë patjetër sepse është muaj maj, muaj i ndërgjegjësimit ndaj fibrozës cistike, që siç e pat, është një çrregullim shumë serioz, një sëmundje serioze që ka nevojë për vëmendje dhe do të bëjmë të pamundurën që edhe ne si rrezë dielli ta bëjmë një gjë të tillë. Publicitet. Do të kalojmë më pas me një material që ju thash, është i regjistruar për të mos e humbur. E shohim.